Shëndetje dhe mirë se ardhët në magazinën informative 21 drejt për drejt. Presidentja Vjosa Osmani në kuadër të vizitës së saj në Berlin sot qëndroi në Aspen Institute. Osmani tha se aty foli për aspiratët e Kosovës dhe se një gjë mbetet e palëkundur, që ardhmja e Kosovës është në NATO dhe BE. Në Aspen Institute në Berlin fola për Kosovën tonë si shtet që në vete thelbin e ndërtimit të së ardhmes ka përfaqësuar reformën dhe zbatimin e saj si rrugën e vetme drejt zhvillimit dhe konsolidimit demokratik, por një gjë mbetet e palëkundur, e ardhmja e Kosovës është në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Kjo nuk është vetëm një aspirat e paluhatër e jona, por një interes strategjik për të gjithë rajonin dhe për vetë aleancën euroatlantike, shkroi Osmani në Facebook. Presidentja Vjosa Osmani gjendet në Gjermani, ku do të mbajë një fjalim në Fakultetin Juridik në Universitetin e Berlinit. Osmani para studentëve do të flasë për mbrojtjen e demokracisë. Në këtë universitet po zhvillohet java e takimeve me personalitete evropiane. Kryeministri në detyrë Albin Kurti në kuadër të samitit të procesit të Berlinit është takuar me ministrin francez të dërguar për Evropën, Benjamin Haddad. Ai ka vlerësuar rolin e Francës si akter kyç në sigurinë e Evropës dhe të Ballkanit Perëndimor, duke theksuar nevojën që Kosovës t'i jepet pyetësori dhe statusi i vendit kandidat për antarësim në BE. Kurti ka shprehur mirënjohje për mbështetjen e Francës dhe ka theksuar rëndësinë e forcimit të bashkëpunimit ndërmjet dy vendeve. Kryetari i Lëvizjes Vetëvendosja Albin Kurti ka marrë mbështetje të shumicës deputetëve të grupit multietnik, të cilët në kompensim të votës ju ka ofruar poste qeveritare. Ndërkohë, përveç LDK-s dhe AK-s, edhe PDK ka konfirmuar për televizionin tonë se nuk pranon të bëhet pjesë e një qeverie Kurti 3. Kryetari i Vetëvendosjes Albin Kurti pas kthimit nga Londra do të vazhdojë përpjekjet për sigurimin e votave të nevojshme për formimin e qeverisë. Kurti i kanë mbetur edhe 3 ditë deri të dielen kur i duhet ta dëshmojë para deputetëve të kuvendit nëse i ka votat e nevojshme apo jo. Zyrtarisht nuk ka nisur bisedimet dhe Vetëvendosja nuk ka treguar nëse i ka nisur ftesat ndonjë subjekti politik për takim. Sido që të jetë, PDK-ja ka përjashtuar që do mundësi bashkëpunimi për përfshirje në një qeveri Kurti 3. Deputetja e PDK-s Armnore Salihu thotë se Kurti para se të kritikojë partitë e ish opozites për bllokim të formimit të institucioneve, do të duhej që si mandatuar të krijojë shumicën parlamentare. Nëse Albin Kurti nuk mund ta gjejë shumicën në kuvend, prej 61 votash, atëherë ai nuk mund të fajsojë partitë e tjera për bllokim. Është mësu me u viktimizu dhe me i fajsu të tjerët dhe në këtë formë ka ardhur në pushtet faktikisht. Duke u viktimizu dhe besoj që do të përshëndetet me pushtetin në këtë formë. Deputetja Salihu ka mohuar zërat se PDK-ja dhe Vetëvendosje kanë bisedimet e fshehta për formimin e qeverisë së re. Nuk ka asnjë bashkëpunim dhe marrëveshje mes Partisë Demokratike të Kosovës dhe Lëvizjes Vetëvendosje. Sipas pikpamjes tuaj, do të ketë qeveri të dielen, qeveri të re apo jo? Mbetet me u po nuk besoj që do të ketë. Nuk besoj që do të ketë qeveri. Lëvizja Vetëvendosje ka këmbgulur në partneritet me LDK-n, por kjo e fundit përfundimisht i ka thënë jo Kurtit për bashkëpunim. Liderit të Vetëvendosjes i ka mbetur e hapur mundësia që ta përfshijë nismen në qeverinë e re, por nuk dihet se çfarë oferte mund të ketë. Burimet e radio-televizionit 21 në Nisma kanë thënë se ajo vazhdon të jetë e hapur për bashkëpunim me Kurtin, por detajet do të definohen në një takim të mundshëm Limaj-Kurti. Derisa me partitë shqiptare ka të vështirë bashkëpunimin për formimin e qeverisë, Kurti e ka lëshuar dorën e bashkëpunimit me komunitetet jo shumicë në këmbim të votës. Deputeti njëherësh kryetari i Partisë Demokratike Turke Fikrim Damka konfirmoi për radio-televizionin 21 se 2 deputetet e këtij komuniteti do të votojnë për qeverinë Kurti 3, sepse atyre Kurti u ka premtuar postin e zëvendës kryeministrit. Të votohet qeveria Kurti 3 na si 2 deputete e komunitetit turk do të votojnë. Edhe sa më shpejt të krijohet qeveria sepse jemi shumë vonë. Pritni që të jeni ministër prap, të keni
poste përkatëse në qeverinë Kurti 3 nëse do t'jetë? Do të kemi postin e zamens kryeministër në qeverinë Kurti 3, ashtu jemi dakord. Post qeveritar Kurti ka ofruar edhe koalicionit Vakat. Deputeti i këtij komuniteti Rasim Demiri tha se mbështes informimin e qeverisë Kurti 3. Kemi konfirmuar që ka me pas mbështetje kryeministri për koalicioni Vakat. Takimet që kemi pas me kryeministrin, mundemi me llogarit si Vakatin që kanë me pas një post shumë rëndësishëm në qeverinë Kurti 3 nëse formohet. Bëhet fjalë për postin ministror, zavens ministër, zavens kryeministër? Për post ministror. Vetëvendosje me 48 deputet, llogarit edhe në votat e 7 nga 10 deputetet e komunitetit jo shumicë jo serbe, por për të arritur shumicën e thjeshtë të votave 61 i duhen edhe 6 vota. Gjykata kushtetuese bëri të ditur se ende është në procedurë të shqyrtimit të ankesës së listës serbe rreth zgjedhjes së nënkryetarit serb dhe kërkesës për caktim të masës së përkohshme, e cila në rast se vendoset do të pezullonte afatin për formimin e qeverisë së re. Ndërnjohës të kushtetutës thonë se gjykata do duhet ta shpallte të papranueshme kërkesën e listës serbe ose të vendos masë të përkohshme, pasi në të kundërtën, sipas tyre, kriza do të thellojë. Në Institutin e Kosovës për Drejtësi, ndërkaq përmendin disa opsione të mundshme të vendimit të gjykatës kushtetuese. Vetëm 3 ditë kohë i kanë mbetur të mandatuarit Albin Kurti për formimin e qeverisë së re, derisa ende nuk dihet nëse gjykata kushtetuese do ta pezullojë apo jo rrjedhjen e afatit përmes një mase të përkohshme. Gjykata kushtetuese në një përgjigje për Radio Televizionin 21 tha se ankesa e listës serbe rreth zgjedhjes së nënkryetarit serb të kuvendit dhe kërkesa e saj për caktim të masës së përkohshme është në shqyrtim e sipër, por nuk bëri të ditur se kur do të merret vendimi. Kjo lëndë është në procedurë të shqyrtimin nga gjykata. Vendimi do të merret pasi që të shqyrtohen të gjitha aspektet kushtetuese të pretendimeve të bazuara në kërkesë nga pala parashtruese, në përputhje me kushtetutën, ligjin për gjykatën kushtetuese dhe rregullorën e punës së gjykatës. Profesori universitar i së drejtës kushtetuese Mazlum Baraliu vlerëson se gjykata duhet ta shpallë të papranueshme kërkesën e listës serbe. Sipas tij, nëse kjo nuk ndodh, atëherë duhet të ketë një masë të përkohshme që pezullon afatin për formimin e qeverisë së re, në të kundërtën, siç thekson, kriza mund të thellohet. Është punë e gjykatës kushtetuese që ta llogarisë këtë, a do të kalkuloj kushtimisht them në këtë mënyrë që ta shtyj të lejoj që të rrjedhin afatet, atëherë është e pakthyeshme nëse bëhet qeveria skama, gjykata kushtetuese ai mund ta shpallë edhe atë të pa konstituar në baza kushtetuese, po ajo është shumë thellë mandej. Edhe është depërtim kompetenca, pra interferim në një shtyllë që quhet shtyllë e pavarur e legjislativit, duke prekur edhe ekzekutivin, pra 2 shtylla atë njëjtën kohë me një goditje 2 të vrame, dhe dyta mund të shkohet thellë në krizë. Edhe mund të vazhdoj kriza në pakufi dhe kjo nuk do duhet ndodhë. Prandaj më e mira do të ishte dhe më e drejta mendoj unë, për arsye se edhe vendimet e mëhershme të gjykatës kushtetuese janë të tilla, parafërsisht me elemente që ta shpallë kërkesën të papranueshme. Nëse jo, me që ajo po hesh tash, mund të ndodhë që të caktojnë një masë përkohshme dhe do të mendoj mirë që duhet të jetë shumë e shkurtë, në mënyrë që të mos pengojmë atutje zvarritjen e formimit të institucioneve. Në Institutin e Kosovës për Drejtësi, ndërkaq përmendin disa opsione të mundshme të vendimit të gjykatës kushtetuese, të cilat do të mund të ndikonin ose jo në formimin e qeverisë. Masa e përkohshme në këtë situatë në të cilën jemi, domethënë mundet që të merret dhe të vendoset mirë që të pezullohen afatet, për arsye që ne e dimë që masa e përkohshme është një masë e cila vendoset për të ndaluar që të ndodhin pasojat e pariparueshme, ndërsa nëse veç
votohet, do të thonë, dhe nëse veç procedohet tutje me votimin e qeverisë dhe nëse vendos gjykata kushtetuese hipotetikisht që të pranoj ose që të vendosë si të pranueshme ankesën e listës serbe, atëherë pasojat mund të jenë jashtëzakonisht të rënda për arsye që ne kemi proceduar me formimin e qeverisë pa u konstituar kuvendi plotësisht. Mirë, po është edhe ana tjetër ku gjykata kushtetuese mund ta konsiderojë që nënkryetari është zgjedhur në mënyrë të rregullt dhe mandati procedohet tutje në mënyrë domethënë normale, ashtu siç edhe përcaktohet në kushtetutë. 26 tetori është afati i fundit kur kryetari i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti si mandatar për formimin e qeverisë së re duhet i paraqes kuvendit përbërjen dhe programin e qeverisë për miratim. Në këtë temë, pas pak në studio do të flasim me ish ambasadorin Avni Arifin. Ndërkohë do të sjellim edhe një material për rundin e dytë të zgjedhjeve për kryetarët e komunave që pritet të mbahen më 9 nëntor. Nuk do të ketë një proces të ri të regjistrimit të votuesve jashtë Kosovës. Në rrethin e dytë të zgjedhjeve lokale në ato komuna që do të mbahen këto zgjedhje, votimi jashtë Kosovës përmes postës do të organizohet vetëm për shtetasit që janë regjistruar nga 23 korriku deri më 29 gusht. Sipas të dhënave ende jo përfundimtare, rundi i dytë i zgjedhjeve për kryetar të komunave do të mbahet në 18 komuna, ndërkaq numri i votuesve jashtë Kosovës që i takojnë vetëm këtyre komunave është 29.712. Zëdhënësi i KQZ-s Valmir Elezi tha se kjo është një çështje e rregulluar me rregullorën zgjedhore të KQZ-s për regjistrim dhe votim jashtë Kosovës. Në raundin e dytë të zgjedhjeve për kryetar komunash, të drejtë vote jashtë Kosovës do ta kenë vetëm votuesit që janë regjistruar me sukses gjatë periudhës së aplikimit për raundin e parë dhe vetëm për komunat ku do të zhvillohet raundi i dytë. Nuk do të hapet një periudhë e re për regjistrimin e votuesve jashtë vendit, pasi do të përdoret e njëjta listë e votuesve e miratuar më herët nga KQZ. Numri i përgjithshëm i shtetasve që janë regjistruar për të votuar nga jashtë Kosovës në raundin e parë është 43.933, nga ky numër do të zbriten votuesit e regjistruar në komunat në të cilat s'do të ketë raund të dytë. Edhe për rundin e dytë, Elezi tha se KQZ do të sigurohet që votuesve të regjistruar jashtë Kosovës t'u dërgojë përmes postës pakon me flet votim. Ashtu si në raundin e parë, edhe kësaj radhe, KQZ do të sigurohet që shtetasve të Kosovës që tashmë janë regjistruar për të votuar me postë nga jashtë vendit, t'u dërgojë përmes postës pakon me flet votim. Kjo kosto do të mbulohet nga KQZ, ndërkaq detyra e votuesit është që pakon me flet votim ta dërgojë në ndonjëherë nga kutitë postare që janë hapur në 22 shtete të ndryshme të botës dhe në Kosovë. Sipas KQZ-s, kutitë postare janë funksionale në këto shtete: Australi, Austri, Belgjik, Çeki, Danimark, Francë, Gjermani, Holand, Hungari, Itali, Kanada, Kroaci, Malizi, Maqedonia e Veriut, Mbretëria e Bashkuar, Norvegji, SBA, Shqipëri, Sloveni, Suedi, Turqi dhe Zvicër. Do të vazhdojmë me pjesën tematike të emisionit, a do të formohet qeveria e re deri të dielën kur përfundon pra afati kushtetues për votimin e kabinetit të ri qeveritar me në krye Albin Kurtin. Në këtë temë flasim me ish ambasadorin Avni Arifin. Mirë se ardhën në studion tonë, zoti Arifi. Mirë si gjej, faleminderit për ftesë. Pra, Kurtit, si mandatuar për formimin e qeverisë së re, kanë mbetur edhe 3 ditë kohë për ta formuar qeverinë sipas afateve kushtetuese. Cilat janë parashikimet tuaja, a mund të presim një qeveri deri të dielën? Po shto, njeriu parashikon pas informacioneve që ka. Jo keni pa që nga krijimi, që nga zgjedhjet, se kur është në pyetje e krijimi institucioneve, ekziston një jo transparencë totale e lëvizjes vetëvendosje. Ata nuk kanë ofru asnjë element për me parashikuar që do të kemi qeveri. Prej fillimit kanë thonë që ne i kemi numrat, nuk i japin për Albolenën, nuk i kemi, po për Albinin i kemi. Nuk e di ka himarë në ato, nuk shoh një marrëveshje formale me ndonjë nga subjektet politike opozitare, po flas konkretisht PDK, LDK, AK. Bile vilas me nismën në kompakt të ditë që ka pas në zhvillim, nuk besoj dikush që e din, mund është vetëm me spekulu. Janë 2 versione, ta po flasin shumë, ju kanë gjunë qafë LDK-s për një koalicion.
Unë nuk kom pas që LDK-ja është përgjigj pozitivisht, po kjo punë e vështris ka shkaktu një lloj konfuzioni. Dhe një opcion tjetër për atë kontrabandimin e ndonjë deputeti potencial, po se a ka apo s'ka këtë marrën vesh drejtdjellën. Pra, Kurti ka 48 deputet, deri më tani duket se ka marrë mbështetjen edhe disa deputetëve nga komunitetet jo shumicë, janë 7 ose 8 deputet që e kanë konfirmuar se do të votojnë në këmbim të tyre. Edhe sot që kolegu Burim Zariqi kishte bashkë biseduar me ta, ju kanë premtuar poste ministrore, zëvendës ministër ishte njëri nga deputetet e komuniteteve. Aty bëhen realisht 55-56 vota, por edhe të paktën 5 të tjera mungojnë, apo jo? Po këto kemi pa edhe në votim për kryetarin e kuvendit, dhe më thonë, kryesisht aty është sjellë 55-56, ata e patën një gjysmë pajtimi me nismën, dhe më thonë që ju shtohen edhe 3, dhe vjen 58-59, dhe janë në mungesë të 2 deputetëve ose 3. Kemi ndëgju që Duda Balje nuk do me votu, nuk di a kanë provu me Adem Hoxhën, a ka ndoj negociat, por e di që kanë të paktën nga ajo që kanë thonë partitë të tjera politike, këta kanë kontaktu deputet caktum nga Lidhja Demokratike e Kosovës, sigurisht me ato praktikat e mosme me joshme ndaj posti universitar apo me forma korruptive për me u transferue. Mirë po, deri me tash thamë sinqert nuk kanë tregu diçka që kish mujt me na thonë se të diellën do të kemi qeveri. Por, po e thamë, kjo është ndoshta faza e formimit ma jo transparent të qeverisë në Kosovë, që nga krijimi i institucioneve. Ka qenë fyse, çfarë ka bërë Kurti për mediat kurde që e kanë pyet, për shembull, si që ndrojnë bisedimet me nismën, ai veç s'ka dhe një rejke, u dështë më shkun Londër me marrë për çfarë oferte i ka bo nismës. Pra nuk e dim njerëzit, edhe nuk kam dojë shërbim informativ me më kallëzu se çfarë bisedimi është po ndodhin brenda natës, por nëse do të kemi një qeveri, çfarë do të jetë qeveria të tjerë, do të jetë qeveri e terët, qeveri e NATO-s, qeveri që i kanë bërë pazare në për Çorsokaqe dhe në për qoshet Kosovës, po jo një qeveri që në formë transparente krijohet me një program, me një ide, me një vizion për të ardhmen më të mirë për Kosovën. Duda Balje, cilën e përmendet edhe ju, e ka lënë të hapur mundësinë që ta votojë qeverin Kurti 3 nëse i plotësohet ai kushti për themelimin e komunës bosnjake. E sheni ju të realizueshme një kërkesë të tillë? Deputetët minoritarë gjithmonë kanë legitimitet plot në kërkesa. Çka kam pa unë nga vetëvendosje, kam pa një tendencë me linçu për shkak të asaj kërkese. Kërkesa jo racionale ka pas nga deputetët, jo vetëm të opozitar, jo vetëm të minoritar, jo sërb, po gjithmonë ka kërkesa. Po partia që i ka fitu zgjedhjet është e thirrne me i menaxhu kërkesat, me thonë me thirr Duda Baljen, me diskutu, me i tregu se a mundet me u realizu, apo nuk mundet, dhe nëse nuk realizohet, pse nuk realizohet, dhe cilat janë arsyet pse nuk realizohet, dhe me thonë, ne nuk po flasim për një deputet që ka orë për herë të parë në kuvendin e Kosovës dhe nuk i din procedurat dhe bën kërkesa jo racionale. Nëse Duda Balje ka bën një kërkesë që nuk është e realizueshme, unë besoj që ajo është në bazë të asaj që ako mujt me kuptu, me patë e Duda Balje, ajo është një person shumë i racional, shumë i arsyeshëm dhe kanë mujt me bisedu me ta dhe me izvoglu kërkesat, me dal me kërkesat tjera që janë, sepse të ke fundit ajo dën vot nga komuniteti i saj, dhe për me siguru prap për krahjen nga komuniteti i saj, dën me konë shërbim të tyne. Dhe me thonë, se a është apo jo, i takon qeveris me diskutu, po jo me linçue, se ka bo një kërkesë, them kushtimisht pa lidhje. Në këto 30 e fundit, a mund të ndryshoj diçka në kuptimin që ndonjëra nga partitë deri dje opozitare të ndryshoj qëndrim dhe të bëj një koalicion me lëvizjen vetëvendosje? Kosova është vendi i mundësive, gjithçka është e mundur. Unë mund me folë vetëm ato që ka kanë lënë me u kuptu partitë opozitare. Më besoj që as vetëvendosja, as PDK-ja, nuk e kanë dhonë as një shajt që kanë as një komunikim. Bile vetëvendosja po krenohet që nuk i kanë bo ofert as PDK-s, as Lisës Sërbe, dhe me thonë një qëllim denigrimit një partije politike shqiptare. Pastaj, njëtën e kam edhe nuk kam dëgju që ka thonë dikush i vetëvendosja që jem të bisedu me dikon të AAK-s, pra asë do t'i nevojiteshin 5 votat. Nuk kam dëgju. Kam dëgju dhe kam po ofert
që herë para dite është ofertë, mas dite fyrje për LDK-n, që me çdo kusht duan që ta kenë LDK-n. Një farë kërkese për martesë me zër me Lidhjen Demokratike, po që nuk kanë pa zyrtare diçka nga strukturat e larta të LDK-s që kanë përgjigje pozitive për ofertën e vetëvendosis. Pra, unë nuk kam pa. Si e shpjegoni ju këtë ofertë insistuese të lëvizjes vetëvendosi për të bërë koalicion vetëm me LDK? Është shumë interesant, thamë sinqert. Unë qëre, në 40 vitet e fundit, prej që ka orë demokracia në Evropën juglindore, asnjë parti nuk është shkatru ma shumë se sa që është shkatru LDK-ja në 2021 nga vetëvendosja në vitin 2021. Kanë qenë koalicion, e kanë fillu një qeveriset për bashkë, që e ka bo vetëvendosja? Ja ka marë kandidatën për kryeministër, ja ka Josh, me thonë Shqip, ja ka korruptu, ja ka bo presidente Vjosa Osmanin, dhe ja ka marë janë 100.000 vota. Ajo ka qenë me gjithë se LDK-ja ka atë drejtimin e vetë, ka posë koalicion që si ka ecë mirë, asme për dëkën pak ma mirë me aleancën, po një përvoj të tilë, asë një parti, jo vetëm në këtë Balkani nuk e ka pasë, qërë e ka pasë LDK me vetëvendosë, në më thonë Halalikov vetëvendosë, me marë gjysën e partisë e me shkri, një parti ka shtë madhe, ka qenë sukses. Dhe prej ati momentit, ata dëshysh insistojnë, se dëshysh, nëse shprejna në gjumë popullor, dëshysh ju ka me të amëll. Dojnë edhe njëherë me marë LDK në nështë, edhe njëherë me abu që ashtu që ja ka mbo edhe me shkatru, edhe me shkri tërsisht në vetëvendosë, sepse vetëvendosja nuk e një partneritetin si koncept. Ata nuk din që ka është partnerit, nuk din që ka të më thonë me pos koalicion me dikone me trajtu si partner, e mos me trajtu si për alternativin apo guzo. Dhe me gjdo kusht edhe ka presion, që shtojnë këta juve, këta ju keni thonë për PDK-n që është ju kanë vra për vrasje politike dhe prap keni bohe që ju kemi bo na, veç ju kemi thonë hajvani, pa retorike tërse shesharake. 2021 është aty. Vetëvendosja gati, veç ka qenë edhe në temelit e fortë e LDK-s edhe e kishë katru, mirë po prapë po dojnë vetëm LDK-n. I takon lidershipit LDK-s ti vlerësoj ofertën që ka ardhur deri tash. Kam pa Sarqe, kam pa kryetarin Abdigjiku, kanë qenë bukur të premë që nuk janë të interesuar dhe janë të interesuar me shkuën në opozitë. A janë partit të gatshme për të shkuar në zgjedhje të jashtëzakonshme, apo këtë e bëjnë më shumë në formë deklarative? Jo, shëtë, me njëherë një ditë ma zgjedhje, partit duhet me qenë të gatshme për me shkuën në zgjedhje, sepse në demokraci nuk i dihet. Tashtë zgjedhje të gatshme nështë nuk preferojnë, nështë do të këshin dashur ndaj parti në një moment tjetër. Mirë po, realiteti është këtë që është, do më thonë, ne mund të shkojmë në zgjedhje, unë nëse nuk bëhet deri diellën diçka atëherë edhe nuk ndërhyjnë gjykata kushtetuese me mos paraprake konform ankesës të listës serbe, atëherë nuk po mbetet kurrë, po prej 7 deri me 12-13 dhjetor ne duhet me konë kutit votimit. Ka deputet që kanë investuar shumë mund mjete financiare gjatë fushatës, ndoshta një vit të tërë kanë bërë fushat për të zgjedhur deputet të Kuvendit të Kosovës. Dhe nuk i kanë të sigur që nëse mbahen në zgjedhjet e ardhshme do të zgjedhen sërish edhe në zgjedhjet të e post. ardhshme sigurisht do të ketë deputet që investojnë, po na jemi demokraci dhe duhet me ditë gjithkusht që sikur në shumë vendet tjera, dhe vendet evropiane për shembull, Itali ka ndodhur mëna viti me pas 2-3 zgjedhje. Jemi në demokraci, ti mundesh me investu shumë, me pas të bime, me investu, me u zgjedh dhe mas 2 muaj ditë me shkon zgjedhje. Kjo është rreziku që e kanë marrë. Dhe pikërisht dua të ndalim këtu, a mund të ketë ndonjë deputet i cili nuk dëshiron që të shkohet në zgjedhje dhe ta votojë qeverinë Kurti? Për atë motive kam probleme me besu që dikush që thotë që unë jam harxhite po votoj qeverinë Kurti, nuk besoj. Nëse i këshirë listat e deputetëve, janë shumica deputetëve që nja, janë pak deputetë që nuk i nja. Dhe ata e dinë rrezikun, dhe më thonë, pak ka deputetë që nuk e kanë prit një rezultat të mundshëm si këtë, sepse ne me gjithat kemi pas edhe situata për para. Në demokraci ekziston gjithmonë mundësia, nuk ka garancion se do t'jetë deputet në 4 vitet e ardhshme. Dhe e kam vështirë me besu se një deputet me thonë që edhin, jo vetëm ata që kanë investu, për të gjithë ata që janë zgjedhë, nuk janë të vullnetshëm që kanë me shku në zgjedhje, sepse si po thua ti nuk e kanë sigur që zgjedhen. Mirë po, a është kjo arsye mjaftueshme me tratu partin, programin, vizionin për cilin kanë konkuru dhe për cilin janë përpjek me i binë qytetarët,
kam bagi dyshime. Ndoshta Kurti është të besu në ata njerës, nuk e di, nuk mu jam në pusë të tina. Që mbetet të shiet të djelen. Betë të shiet djelen, po unë nuk besoj, nëse ndodhë, nuk ndodhë për këtë arsye, po ndodhë se atëhere kam bon negociatat natës, si që kanë qenë ato ma heret për me dadhën një profesor në Universitet të Tovës, apo në Macedoni, dhe më thonë të tjetë tërësës praktikë korruptive. Nuk ka të bëj me parime, nuk do të ketë bëj me faktin që kanë investu dhe tash po dhe me kry mandatën dhe në fund. Dhe nëse jo Kurti, a mund të shmangën zgjedhjet jashtëzakonshme duke u krijuar ky bloku ish partive opozitare, apo jo? Jo, sepse sa ne dim, partia që ka dalë treta, Lidhja Demokratike e Kosovës, besoj një 2-3 javë, ose nëse javën e parë mas zgjedhjeve, i ka mbyllë të rrugë. Do të thonë, ne shkojmë në opozit, nuk i kemi fitu zgjedhjet, nuk shkojmë me Kurtin, po nuk kemi të interesum, ose të paktën jemi të interesum vetëm me një qeveri që bën Abdigjikun kryeministër dhe që garanton që do të ketë zgjedhjet presidentit. Zgjedhjet presidentit me 61 vota s'mundet në i pas, do të 80 vota, dhe më thonë, faktikisht e kam byll opcionin që të ketë opozita ne. LDK nuk do të shkonte një qeveri me këto ish partit opozitare të deridjeshme, nëse do t'i premtoj posti i kryeministrit, por kjo vështirëse do t'a bënte pra PDK-ja në këtë rast, po. Në situatë hipotetike po flasim. Une kushtet që i ka vendosë në atë kohë, nuk e di të shkanë, për këtojnë procese, nuk janë, dhe më thonë, janë zhvillimet gjalla, ndërsa kanë ndërshku pozicionin, po qëndrimet... Se bje që politikë ndryshojnë, e koptushme që ndryshojnë situata, ndryshojnë. Mirë po, për deri sot ndryshojnë, e kemë qëndrimet egzistuse të këtyre njerëzve. Dhe për deri sot del me një qëndrim tjetër LDK-ja, e kemë këtë qëndrim që ka shprej zoti Abdigjiku, e që e pamundson negociatat për një qeveri të opozitës. Përmendet më herët që edhe gjykata kushtetuese mund të dalë eventualisht me një qëndrim, me një vendim sa i përket ankesës që ka bërë në këtë gjykatë lista serbe për nënkretarin serb. Cilat janë parashikimet tuaja? A do të konsiderohet i konstituar kuvendi sipas jush? Ekspertët vlerësojnë, e kemi po dhe Quinti nuk ka reagu fare, Quinti konsiderën zgjedhjen në atë rashqicjet si jo kushtetues, por e kalon institucioneve të Kosovës, institucionet pavarura të Kosovës. Është vështirë me thonë, dhe me thonë, gjykata kushtetuese ka intervenu disa herë, por nëse këshyre rregullorën e kuvendit, që shkruan thotë se deputetit zgjidhet nga partia shumicë serbe në parlamentin e Kosovës. Propozohet nga partia. Gjykata kushtetuese ka dalë bajagi kontradiktore në këtë aspekt, se ka thonë se cili deputet ka të drejt me votu për kundër dhe abstenim, por njëkohësisht ka thonë se janë vendet garantume. Nëse janë vendet garantume, po ti ma jep mu opcionin me votu, që kam të drejt me votu për kundër dhe me abstenu, atër unë me i kurmës me zgjedh. Në thonë është një kontradikt e madhe. Gjykata kushtetuese nuk e di që të vlerësoj, po të paktën shpresoj që ta zbardh këtë kontradikt. A vlen vota pro kundër dhe abstenim, edhe për vendet e garantume apo jo. Se ato jenë, dhe më thonë, është një vend i garantume, jenë 9 deputet, jenë 10 deputet sërb dhe 10 jo sërb. Unë nëse kësha votu as njonin. Nëse kam të drejtën me votu për kundër ose abstenim, se kësha votu ato, kësha votu dikon tjetër, një partije tjetër, shqiptare për shembull, se me votu une. Mirë po është garancion kushtetues, për nëse garancion kushtetues, atër qysh ke kushtetues, po ma jep mundësion edhe mos me votu. Dhe në është një kontradikt që të kjo du të me eliminu gjykata kushtetuese, se nuk mund është me thonë të s'ki qare pa e votu, po ki drejt me votu dhe për kundër dhe me abstenu, dhe që është një kontradikt shumë e madhe, uroj që të qartësan. Si do tjetë, të shojmë. A i bjen kjo që edhe nëse konsiderohet merret vendimi që Kuvendi Kosovës është i konstituar, zgjedhja e Rashicit ka qenë në kuadër të ligjit dhe kushtetutës, a është kjo një sinjal që dërgohet listë serbe që të ndryshoj qasjen politike ndaj institucioneve të Kosovës në mënyrë që për zgjedhjen e një nënkryetari në të ardhmen të ketë bashkëpunim, të lobojtë deputetet e tjerë në mënyrë që të fitoj votat. Nëse nuk zgjedhet, nëse gjykata kushtetuese thotë e hudh poshtë ankesën e listës serbe, nëse vendet që janë të kyqura në procesin e integrimit të minoriteteve në Kosovë, konkretisht Shtetet Bashkuara të Amerikës, Britania, Madhe, vendet tjera, e shojnë të drejt vendimin e gjykatës kushtetuese, e kësha konsideru si një sukses politik dhe një imponim të një situatë të tre nga vetëvendosja. Sepse atëherë, se cila parti politike nuk ka mo vend garantum, po duhet me luftu për me siguru besimin me partit tjera. Në parim, do shtë ashtu do të ishte mas mirëti. Por,
do të me këshyrë që kemë kushtetutën, do të me këshyrë rregullorën e kuvendit. Dhe me thonë, ka njëherë ti e din që është vendimi më i mirë, po vendimi më i mirë ndoshta nuk është në përputhje me kushtetutën e Kosovës, me rregullorën e kuvendit të Kosovës. Sepse kemi dalë si shtet në formën që kemi dalë. Dhe ne kemi marrë dhe obligime. Ne kemi marrë dhe obligime që nuk kemi konë 100% për ato obligime, po qaj ka qenë kushti për me ndodhë 17 shkurti. Dhe tash na nuk besoj që është në interes të Kosovës që të pretendojmë se nuk kemi marrë obligime. Dhe kjo çështje pra i mbetet gjykatës kushtetuese për ta thënë fjalën e fundit. Krejtësisht në fund do të flasim shkurtimisht për zgjedhjet lokale dhe balotazhin që pritet të bëhet së shpejti. Pra ka vijat kuqe të partive politike sa i përket krijimit të qeverisë qendrore. Por po shohim që këto vija po fshihen kur është në pyetje interesi i lokal, i zgjedhjes së kryetarit të një komune të caktuar. Unë kam qenë në aleancë antari kryesisë, dhe më thonë kam qenë prej 2004 deri në 2018. Dhe gjatë tërë kësaj periudhe që nga vitit 2009 është decentralizu komplet vendimarrja nga nivelli qendror në nivelin lokal. Dhe më thonë, çka kjo në është diçka pozitive kjo besoj. Qështa marsh, dhe më thonë, e kom pas që është shumë praktike, sepse në 2009 në atë kohë kem ndërhy dhe kem prish koalicionet nivel lokal, sepse nuk kanë qenë në nivel me nivelin qendror, dhe më thonë. Dhe atër nuk ka dalë mirë, struktura ka qenë zhgënjyme dhe nuk pat logjik ajo prishje koalicion. Dhe prej atë, Aleanca ka marrë një vendim që këto u alen kryetarëve të degës. Dhe më thonë, në zgjedhjet të ardhshme, në cilë, për shembull, Njunik, ata njerëz nuk kanë lidhje me çka po ndodh në qytet. Dhe më thonë, ata kanë bëj me jetën e tyre çatë për çatë. Dhe shpesh ndodh që dy parti që nuk janë mirë në nivel qendror, që kanë kundërthënie të mëdha në nivel lokal, kanë bashkëpunim shumë të mirë. Jo vetëm Njunik, ka ndodhur në Kaçanik, ka ndodhur në Kamenic, ka ndodhur. Dhe kjo ka bëu që edhe u hiq një presion për nivelet qendror, për me mendu për këtë punë sa do të më bëj për shembull në Prishtinë, të më mendu sa është mirë me bëj koalicion në Kamenic apo jo. Dhe njëkohësisht ja u ka dhënë një hapësinë shumë më të madhe kryetarëve të degëve që me negociu më lërshëm. E kurse LDK-ja për shembull si parti e di që nuk mund me bëj koalicion kërkon pa aprovu nivelit qendror. Dhe kjo tash ne jemi në situatë në vështrim dëshmu. Domethënë ata e bënën dhe këta thanë se nuk ka marrë aprovim dhe nuk mundet me ndodh. Mirë, po sot e kam bëu prap me Rahovec, sa mora vesh kandidati LDK që ka dalë në përkrahje lëvizjes vetë vendosin, ndërsa nuk e posh kurtin atë, nuk e posh ato marrëveshjet me Shqipërinë, po ka dalë në përkrahje. Domethënë, është një mbështetje indirekte me sa. Indirekte apo direkte, nuk e di. Por çështoj poshtë nëpër portale, nuk e di. Mirë, po shihet se në nivel lokal situata që është në nivelin qendror nuk është gjithmonë e njëjta edhe në nivel lokal dhe mund të presim edhe ditë të ardhshme koalicione të partive të ndryshme me lëvizjeve të vendosur, duke anashkaluar raportet që i kanë në nivel qendror. A po ndodh ky barikadimi për formimin e qeverisë qendrore për shkak të zgjedhjeve lokale, për shkak të Prishtinës edhe të komunave të tjera të mëdha? Luan rol shumë të madh, domethënë janë të kalkuluar shumë, edhe çka ndodh dhe flitet se nëse ka flitet se në negociata që janë përfshi edhe ti mu ma jap këtë komunë, ta jap atë komunë, po e bëjmë qeverinë, dhe më thonë, përflitet, sa ka të vërteta këtu nuk e di, përflitet Prishtina, përflitet Peja, përflitet Komarë, kam dëgju tregimet lloj-llojshme, nuk e di, a janë vetëm thashë thome, mirë po që kanë impakt, të jashtëzakonshëm po, dhe deri diellën sigurisht që kjo do të jetë një element i rëndësishëm në ato sa do të kemi, qeveria apo jo. Dhe është interesant se lëvizja vendosur gjithmonë i ka sulmuar shumë. Pazaret të Xharllocit. Është gabim futja në zgjedhjeve lokale, komunave në këtë pazarin për nivelin qendror. Kjo është një fakt që ne kemi problem serioz me demokracinë. Do të me fitu me programe, jo me pazar, jo me të Xharllak. Dhe lëvizja vendosje i ka sulmuar gjithmonë partitë tjera si koalicionet natës të Xharllaceve dhe ka ardhur vetë është të vënuar rekord anë të Xharllace me të gjithë, në çdo formë, me çdo komunë, me çdo pas një parim, vetëm me Alpin Baba në kryeministër. Mbetet të shihet a do të kemi qeveri apo jo deri të dielën, balotazhi do të ndodhë dhe kryetarët e komunave jemi të sigurt që do të zgjidhen. Natyrisht. Të falenderoj shumë zotëri Arifje që ishit sot në emisionin e Sindikut. Faleminderit për ftesën.
Biseduam me ish ambasadorin Avni Arifi, do të vazhdojmë tutje me një blok të shkurtër marketingu dhe pastaj me materialet tjera. Përfaqësues të bizneseve dhe njohës të ekonomisë vlerësojnë se me ritmin aktual të zhvillimit, Kosovës mund t'i duhet edhe 50 vjet për të arritur fuqinë ekonomike të Bashkimit Evropian. Sipas tyre, rritja ekonomike e prezantuar nga institucionet mbetet kryesisht në letër, pasi vendi po përballet me rënje të investimeve publike dhe të remitancave, dy nga shtyllat kryesore të ekonomisë kosovare. Ekspertët paralajmërojnë se pasojat e ngërçit politik do të ndihen më shumë gjatë vitit të ardhshëm, duke ndikuar drejt për drejt në stabilitetin dhe zhvillimin ekonomik të vendit. Derisa të gjitha vendet e rajonit, madje disa sosh edhe nga Evropa që nga shpallja e pandemisë Covid, po përballen me vështirësia pak të lehta, Kosova në aspektin deklarativ të udhëheqësve institucional dhe politik është duke lullzuar. Me këtë pretendim u shfaq ditë më parë edhe ministrja e jashtme në detyrë Donika Gorvalla, gjatë raportimit në Këshillin e Sigurimit të OKB-s. Ajo madje citoi edhe Bankën Botërore, e cila, siç tha, e ka ranguar Kosovën si top lidere në rritje ekonomike. Por realisht, Kosova tash e sa muaj ndodhet në një ngërç politik, mbase edhe ekonomik, edhe për shkak të rënjes së investimeve kapitale. Ilir Ibrahimi nga klubi i bizneseve nxjerr në pas statistikat e përfolura nga udhëheqësit institucional, të cilat i quan fiktive. Ibrahimi thekson faktin se përveç mungesës së investimeve kapitale, kanë rënë edhe remitencat e diasporës, një ndër faktorët kryesor të zhvillimit ekonomik në vend. Pra nëse këto dy shtylla kryesore kanë qenë ato të cilët i merr Banka Botërore për të shënuar, pra për të treguar se çfarë rritje ekonomike do të ketë Kosova, atëherë këto dyja tregojnë rënje. Pra si mund ta presim këtë rritje ekonomike kur në këto dy faktorë ki rënje të dukshme. Me ritmin që po ecë Kosova do t'i nevojitën së paku 50 vjet që të arrijë fuqinë ekonomike të vendeve të Bashkimit Evropian, vlerëson ish-ministri i tregtisë Ismet Mulaj, sipas të cilit në Kosovë biznesi vetëm i konsoliduar është tregtia. Vendet tjera janë vende të konsoliduara, kanë një biznes qindra vjeçar dhe Kosova nuk ka ekonomi konkurruese. Prandaj rreth 90% e ekonomisë së Kosovës vjen nga tregtia, pra nga importi, edhe 10% pak diçka më pak se 10% është domethënë eksporti. Përveç fuqisë prodhuese të pakonsoliduar, Kosova ndër vite vuan edhe për mungesën e investitorëve të huaj potencial. Në këtë kuptim, deri në vitin 2021, arsyetimi për mungesën e investimeve të huaja ju faturua mungesës së stabilitetit politik, me që vendi shkonte shpesh në zgjedhje. Ndërkohë, pas vitit 2021, Kosova pati një stabilitet politik, por sërish munguan investitorët e huaj. Situatë të cilën ish-ministri i tregtisë Ismet Mulaj e arsyeton me politikë bërje të gabuar. Bindja e politikanëve të vendosjes ka qenë që çdo gjë që është punu 20 vjet pas luftës nuk është punu mirë. Prandaj duhet të ndryshojmë, duhen reforma të thella. Dhe ne pa mundësi të njohjes së realitetit, ata nuk arritën të realizojnë të gjitha ato reforma të cilat i kishin menduar. Prandaj edhe ndryshimet e mëdha pa konsenzus me opozitën sjellin turbulenca politike dhe ekonomike. Ilir Ibrahimi nga klubi i bizneseve thot se mos krijimi i institucioneve tash sa muaj pas zgjedhjeve e ka bërë Kosovën një ambient jo miqësor për bizneset, qoftë huaja apo vendore. Pra, këto mesazhet të cilat kemi dërguar ne, pra kjo papërgjegjësi totale politike e ka dëmtuar shumë ekonominë. Tani po shohim edhe te sektori bankar që ka një lloj dridhje. Dhe të gjitha këto janë faktorë të cilët do ta bëjnë këtë vit jo shumë të suksesshëm. Përkundrazi, mirë po efektet do shihen edhe më tepër në vitin e ardhshëm. Si rrjedhojë zhvillimeve të potencuara në këtë kronik, Banka Botërore ka parashikuar rënje të rritjes ekonomike për Kosovën në vitin 2025, por edhe për vitin e ardhshëm. Grupi për studime juridike dhe politike prezantoi botimin e 9 të indeksit të performancës së institucioneve të sundimit të ligjit në Kosovë, ku ka evidentuar disa nga sfidat më të mëdha me të cilat po përballen sistemi prokurorial dhe ai gjyqësor në vend.
Ndërto, si më kritikët u përmendën ndikimi politik në drejtësi, mungesa e politikave ndëshkimore, zvarritja e procedurave gjyqësore, niveli ulët i konfiskimit të pasurisë fituar kundërligjshëm dhe mungesa e buxhetit adekuat për institucionet e drejtësisë. Nga përgjigjet e dhëna nga kjo anketë rezulton se 76% e qytetarëve vlerësojnë se personat me ndikim politik kanë më pak gjasa të ndëshkohen nga ligji. Drejtoresha ekzekutive e GLPS-s Njom Zarifi tha se institucionet e drejtësisë vazhdojnë të jenë në lupën kritike të shoqërisë civile dhe të vlerësimeve vendore e ndërkombëtare. Institucionet e drejtësisë vazhdojnë ende të jenë në lupën kritike, si të shoqërisë civile, po ashtu edhe të vlerësimeve të ndryshme vendore dhe ndërkombëtare. Më së shumti përmendën mungesa e politika ulët ndëshkimore, amnistimi i personave të profilit të lartë dhe ndikimi politik, zvarritja e procedimit të rasteve, akta akuzat jo të plota dhe niveli i ulët i konfiskimit të pasurisë së fituar kundërligjshëm. Ushtruesi i detyrës së kryeprokurorit të shtetit, Besim Kelmendi, theksoi se sistemi prokurorial po bën përpjekje për të rritur transparencën dhe efikasitetin, megjithse përshtypja publike mbetet sfidë. Për mua shpeshherë befasi perceptimi qytetarëve, sepse nëse shikoni përqindjen e njerëzve të cilët janë pyetur për pavarësinë, ju shihni që dikon 71% të respondentëve janë persona që s'kan pas kurrë në një lëndë në prokurori. Janë vetëm 6% të tyre që kanë pas ndonjëherë në një rast. Dhe unë vlerësoj shumë mendimin e qytetarëve dhe perceptimin e tyre. Por vetë kjo përqindje dhe pjesëmarrja e tyre në procedurat tona ose në rastet tona penale tregon se sa janë ata drejt për drejt të njoftuar për aktivitetet dhe punën tonë si prokurori. Ndërsa antari i Këshillit Gjyqësor të Kosovës, Fahret Velia, tha se mungesa e buxhetit mbetet një nga pengesat kryesore për përmirësimin e funksionimit të sistemit gjyqësor. Përkundër faktit që gjatë viteve të fundit besoj që pajtohemi, sipas shumica prej tyre pajtohemi që sistemi gjyqësor ka arrit një progres të mirë sa i përket edhe efikasitetit, edhe çështjeve tjera, kjo nuk u kalu tek publiku. Do thonë që tash një pjesë e barës na bën edhe neve sistemi gjyqësor. Në anën tjetër, zëvendës ministri në detyrë i drejtësisë Vigan Çorolli theksoi nevojën që drejtësia të jetë më dukshme dhe më ndjeshme për qytetarët. Dhe pikrisht ne kemi bërë një gjë kolosale si Ministria e Drejtësisë këtë drejtim. Kemi hartu një draft ligj, që është ende draft ligj, që dhe kemi përfunduar atë, që është projekt ligji për realizimin e së drejtës për gjykim të kohë të arsyeshme, një ligj që e kthen kohën në mjet drejtësie jo në pengesë të saj. Ky ligj që tashmë pret miratimin e kuvendit të ri do të mundsojë qytetarëve të kërkojnë kompenzim kur drejtësia vënohet pa arsye. Sipas GLPS, sfidat strukturore, mungesa e burimeve financiare, ndikimi politik dhe mungesa e politikave të qëndrueshme vazhdojnë të pengojnë përparimin e sundimit të ligjit në Kosovë, ndërsa besimi i qytetarëve në drejtësi mbetet në nivele të ulta. Vazhdon debati mbi rezultatin e zgjedhjeve lokale në Maqedoninë e Veriut. Krenar Lloga nga AKI tha se po të përktheheshin votat në mandate parlamentare, AKI do të kishte 20 deputet, ndërsa vlen vetëm 15, duke i sfiduar për zgjedhje të reja. Në vlen këtë interpretim e quajnë përpjekje të dëshpëruar, duke theksuar se AKI ka humbur kontaktin me realitetin. Rezultati i zgjedhjeve lokale vazhdon të diskutohet, sidomos nga opozita shqiptare. Krenar Lloga nga AKI në Hajde Flasim tha se nëse votat e fituara në zgjedhjet lokale do të përktheheshin në deputet, AKI do të kishte 20, ndërsa vlen vetëm 15. Nëse vlen pretendon se ka fituar, bujrum shkojmë në zgjedhje parlamentare, tha Lloga. Nëse ato pretendojnë që kanë fituar dhe janë trimëruar nga këto rezultate të cilat ato pretendojnë që i kanë, hajdeni, shkojmë zgjedhje dhe shikojmë.
edhe me mandatet për kthyer më deputet, Aleanca Kombëtare për Integrim do të kishte 20 mandate dhe Vleni vetëm 15 mandate. Unë i kuptoj dhe po i dëgjoj nëpër studio televizive edhe në pres konferenca që duan ta mbulojnë me një retorik boshe se janë fitues të referendumit, po unë po i sfidoj siç i ka sfiduar çdo eksponent i Aleancës Kombëtare për Integrim, bujrum hajde në zgjedhje, pse keni frikë? Reaguan nga Vlen, nga ku thonë se tentativat e dëshpëruara të AKI-s për t'i përkthyer zgjedhjet e 19 tetorit në mandate deputetësh janë dëshmi se ky koalicion nuk ka humbur vetëm vota, por edhe kontaktin me realitetin. Deklaratat e Arbër Ademit, Blerant Ramadanit, Krenar Llogës dhe disa të tjerëve që dalin me grafikone imagjinare për deputet të ardhshëm që s'do t'i shohim kurrë, janë dëshmi e panikut që ka përfshirë koalicionin me shirit ngjitës. Ata ende nuk e kanë kuptuar mesazhin e popullit se është koha të reformoheni, jo të trilloni poralla për t'i mbajtur militantët zgjuar. Sipas rezultateve, kandidatët e Vlenit për kryetar komunash kanë fituar në shumicën e komunave me popullsi shumicë shqiptare, ndërsa në nivel republikan AKI ka siguruar më shumë këshilltar komunal. OSBE Odiri ka publikuar raportin përfundimtar për zgjedhjet e 11 majit në Shqipëri. Sipas këtij raporti, zgjedhjet parlamentare të vitit 2025 ishin konkurruese dhe u zhvilluan në mënyrë profesionale, por u mbajtën në një mjedis të polarizuar, ku garuesit nuk gëzuan mundësitë barabarta. 5 muaj pas zgjedhjeve parlamentare, Odir publikoi raportin përfundimtar për procesin e 11 maj. Dokumenti prej 46 faqesh ruan konstatimet që vëzhguesit bën publik edhe një ditë pasi përfundoi procesi votimit, duke theksuar se zgjedhjet parlamentare ishin konkurruese. Administrata zgjedhore menaxhoi procesin në mënyrë gjithëpërfshirëse e transparente, e votimi jashtë vendit u menaxhua mirë. Zgjedhjet parlamentare të vitit 2025 ishin konkurruese dhe u zhvilluan në mënyrë profesionale, por u mbajtën në një mjedis të jetë polarizuar, ku garuesit nuk gëzuan mundësi të barabarta. Mungesa e mundësive të barabarta në zgjedhje është kritika më e fortë e vëzhguesve të Odir. Ata përmendin një sër vendimesh të qeverisë Rama, të cilat edhe pse formalisht ishin në përputhje. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka kërkuar nga kryebashkiakët që të mos i vonojnë në hartat e zonave ku do të investohet në kuadër të projektit Paketa e Maleve. Kryeministri Edi Rama apriti me kritika kryebashkiakët e vendit që nuk kanë dorëzuar hartat me zonat prioritare ku mund të zhvillohet Paketa e Maleve. Gjatë një takimi me ta, kreu i qeverisë u shpreh se drejtuesit e bashkive nuk mund të tregohen neglizhent, pasi qytetarët kanë treguar interes për të investuar. Dhe si do ndodhi kjo në qoftë se shprehjet e interesit për të investuar në territoret tuaja përballen me indiferencë dhe përballen me burokraci dhe përballen me vonesa me muaj të tërë kur ky instrument pritej prej jush dhe pritej prej qytetarëve me vite të tëra. Me batuta, nuk toleroj as kryebashkiakët e djathtë. Shtetet e Bashkuara vendosën të mërkurën vonë sanksionet të reja që në shënjestër kanë 2 kompanitë më të mëdha ruse të naftës në përpjekje për t'i bërë turistni Moskës të ulët për të biseduar për arritjen e një marrëveshje për paqen në Ukrainë. Ky vendim erdhi pak pasi BE-ja miratoi paketën e 19 të sanksioneve ndaj Moskës të mërkurën për luftën e saj kundër Ukrainës, e cila përfshin edhe ndalimin e importeve të gazit të lëngshëm natyral të Rusisë. Masat e Trumpit pasuan gjithashtu vendimin e Britanisë javën e kaluar për t'i sankcionuar Rosneftin dhe Lukoilin. Vetëm disa orë para sanksioneve, Rusia kreu bombardime të fuqishme mbi Ukrainë duke i vrarë të paktën 7 persona përfshirë fëmijë. Departamenti Amerikan i Thesarit tha se nëse është i gatshëm të ndërmarrë masa të mëtejshme duke i bërë thirrje Moskës ta pranojë menjëherë një armëpushim në luftën që nisi në shkurt të vitit 2022. Trump u tha gazetarëve në zyrën ovale të mërkurën se e anuloi takimin e planifikuar në Hungari me Putinin, sepse si shta nuk e ndjente se ishte koha e duhur. Të gjitha 27 shtetet anëtare e kishin miratuar paketën qysh të mërkurën në mbrëmje pasi Slovakia hoqi dorë nga bllokimi i saj. Është një paketë e rëndësishme që synon burimet kryesore të ardhurave të Rusisë përmes masave të reja energjetike, financiare dhe tregtare, tha presidenca daneze e BE-s.
Ndalimi i importeve të gazit të lëngshëm natyral të Rusisë do të hyjë në fuqi në 2 faza. Kontratat afatshkurta do të përfundojnë pas 6 muajsh, ndërsa kontratat afatgjata nga 1 janari i vitit 2027. Sanksionet po ashtu përfshin futjen e cisternave ruse të naftës në listën e zezë dhe kufizime udhëtimi për diplomatët rusë. Këtë fundjavë zhvilluan ndeshjet e Xhiros së tretë të ProCredit Superligës Kosovës në basketbol për meshkuj. Epiteti i kryendeshjes i takon përballjes që zhvillohet të dielën në palestrën e sporteve minatori në Mitrovic ndërmjet kampionit Trepçës dhe fituesit të Kupës Bashkimi. Elita e basketbollit kosovar në konkurrencën e meshkujve ka rezervuar një fundjavë që pritet të jetë joshëse dhe shumë interesante. Në kuadër të Xhiros së tretë, mejdanin e ndajnë kampioni aktual Trepça dhe fituesi i Kupës Bashkimi. Ky takim derbi zhvillohet të dielën në palestrën e sporteve minatori në Mitrovic prej orës 19 dhe pritet të nxjerrë në sipërfaqe edhe një rivalitetin dhe cilësinë e këtyre 2 skuadrave me renome në basketbollin ton. Nuk ka dilemë se atmosfera do të jetë e zjarrt në palestër për t'i dhënë ngjyrë hieshie sportive kryendeshjes. Rivaliteti ndërsjellë përforcon edhe më shumë pritshmëritë e dashamirëve të basketbollit, se ky ballafaqim do të jetë i hapur deri në fund soi përket epilogut përfundimtar. Aktualisht Bashkimi prin në tabelën e klasifikimit me 4 pikë, ndërsa Trepça është e 4-ta me 1 pikë më pak. Bashkimi që në nisëm të këtij edicioni në 2 ndeshjet e para ka shënuar 2 fitore. Trepça ka fituar 1 herë dhe ka humbur derbin me Pejen. Mitrovicasit dhe Prizrenasit do t'jenë para një sprove të vështirë, se në të tilla takime ka pak mundësi dhe hapësirë kalkulimi. Përparësimi në atorëve është të qenurit Nikoqir, ndërsa Prizrenasit janë në formë të mirë dhe kanë shumë arsye që këta dëshmojnë pikërisht përballë kampionit. Në girën e tretë të ProCredit Superligës së basketbollit, këto janë palët rivale. E shtun Bora Go Plus Peja në orën 16 dhe Raoveci 0-29 Sigar Prishina për orës 19. Të dielën Golden Eagle Ylli Vllaznimi në orën 17 dhe kryendeshja Trepça Bashkimi për orës 19. Nesër në territorin e Evropës do të mbajë motë ndryshueshëm, diell, vranësira dhe rreshje të shiut. Temperatura me ulët do të shënohet në Bern me 4 gradë Celsius. Më larta gjatë ditës pritet të arrijë në 27 gradë Celsius në Nikozia. Në rajonin e Ballkanit motë me diell dhe vranësira të pakta, sipas meteorologëve temperatura me ulët do të shënohet në Rozhaj dhe në Novi Pazar 9 gradë Celsius. Gjatë ditës, temperatura më lartë pritet të arrijë në 22 gradë Celsius në Shkup. Në tërë territorin e Kosovës, nesër pritet të mbajë motë me diell. Temperatura me ulët në mëngjes do të shënohet 9 gradë Celsius në Mitrovic, kurse gjatë ditës temperatura më lartë pritet të arrijë deri në 18 gradë Celsius në Prizren dhe në Pej. Në Shqipëri motë me diell dhe vranësira kalimtare, në Elbasan rreshje të shiut, temperatura me ulët do të shënohet në Korç me 10 gradë Celsius, gjatë ditës temperatura më lartë pritet të arrijë deri në 20 gradë Celsius në Vlorë, Berat dhe Elbasan. Në territorin e Maqedonisë së Veriut, motë me diell dhe vranësira të pakta, temperatura me ulët do të shënohet në Kërçov me 9 gradë Celsius, gjatë ditës temperatura më lartë pritet të arrijë në 24 gradë Celsius në Xhevxheli. Prishtina motë me diell, temperatura me ulët në mëngjes 11, gjatë ditës deri në 16 gradë, në mbrëmje do të zbresë në 8 gradë Celsius. Shkupi po ashtu motë me diell me temperatura ndërmjet 14 e 22 gradë Celsius. Në Tiranë motë me diell në mëngjes rreshje të shiut, temperatura më e lartë 19 gradë Celsius. Prishtina në shtati të ardhshme motë pjesërisht të vranet, të diellën në të hënën rreshje të shiut, temperatura me ulët 3, më e larta 16 gradë Celsius. Këto ishin gjitha materialet e përgatitura për emisionin e sotëm 21 drejt për drejt. Ju falenderoj që ishit me ne, mirupafshim.